Mirë mëngjesi, dashur shikues, jeni me pjesën e dytë të emisionit Dita e Re. Si çdo herë dini që pjesa e dytë është për pjesën e debatit të ditës, e ku diskutojmë tema ndryshme sociale që neve vetëse na bjem u përball me tonë për ditëshmëri. Maji e dim që është muaji ku nisin edhe mbrëmjet e maturës. Mbrëmjet e maturës për shumë kënd janë gjëja të rëndësishme, të e pas parasysh që e mbyllin një kapitull të rëndësishëm të jetës së tyre dhe sigurisht që e festojnë mënyrën më të mirë edhe mundohen që gjitha ato kujtime që mbasi i kanë pas gjatë shkollës të mbyllin në mënyrën më perfekte dhe sigurisht që në vendin tonë i kushtojmë mjaft shumë. Arrojnë që kam e fillu edhe mazan e jeta, e që shpenzimet e te për tanë me ndë janë të shumë. Edhe nuk besoj që duhet me pasë këgja një shumë a shumë të mbajt, si dhe mos kuve të fundit që pishonim që përbohen këgja shumë ekstravagante, këgja shumë trona e që nuk pëdaluan asë promotion që e kanë, po me ndë që si e shësia e bëjmë u dokë sa ma bukër edhe sa ma pak me argju që është ma mirë shtukë. Elian, a duhet të argjojmë shumë për mbrojmjet e maturës? Unë menoj që qatë sa kanë, qatë le të hargjojnë. Për ndryshë është vishnina që kanë me përjetu një anë jetë. Njëra që shkanë me udokë, le t'jatë në to, po është mirë mu konsultu me profesionistë. Shëndret? E thanë edhe parafëzit që është shumë e rëndësishme mu udokë rahat edhe mu udokë thjeshtë, se duke i pa trendet e fundit, ndoshta maturantat e fundit, dalin shumë prej natyres qenërit maturanta. Dhe pavarësisht që është ndoshta një natë që nuk është një natë edhe nuk harrohet, është matura, është thjesht momenti që nuk duhet mu harrohe jo ajo ngjarje, ajo look edhe ajo veshje e rënë që ti kime ngrej zhak tonë kohës ose mu do kësinuse. Thjesht është një mbrëmje maturës, sa ma thjesht është ma mirë. Pra kjo është tema që po e diskutojmë në studio dhe sigurisht që presim edhe telefonatat e juaja përmes numrave të antë telefonit që po i shojmë edhe poshtë ekranit 048-75-76-77 si dhe në numrin e 2-043-10-10-03. Që që presim endimet e juaja edhe sigurisht që nëse është edhe ndonjë maturant apo maturant duke në shiku, pse jo me ndoja eksperiencën se si po ja rini me u bogati edhe deri tash sa para ju kanë shku për me u bogati për një mbrëmje kaq të rëndësishme. Frontin e tha që mbase juve ju kam venën. Mirë po, kur flasim për të rënën edhe thjeshtën, a dalon këtu qmimi apo krejt në varsirë se prej materialit edhe prej gjanave të tjera? Shumë dalon, për shak se për mu është shumë alet me bëti diçka shumë thjesht edhe kur të vjen mu me një fotografi edhe më ka ndodhë shpar me Dua Lipa Smith Gala edhe normal që një fustan një Dua Lipa kushton ndikon 20-30 mjarë ose s'ka qmimit se ka vesh Dua Lipa.
Edhe kur vishte normal që nuk mundem ta bëj menaxhim shumë tolt. Pavarësisht pse ka teknik, ka një lloj konstrukti veshja, edhe normalisht është shumë më e shtrejtë si çmim. Pavarësisht unë nuk kam çmim më shumë se 250 euro për maturantët. Më ndona që më ndihmu sa do pak, se kam kalu çat fazë vet edhe e di se sa e vështirë është për një prind me dërgu një fëmijë pranë maturës. Sepse është e tepër, po them, me shpenzu ndoshta 500 euro, 600 euro, 700 euro për një event që kryhet shumë shpejt. Edhe mendoj që mas do vjetë më mirë e kishe po vetë me diçka thjeshtë, e thjeshta nuk del kur prim budës. Kurse tendencat e trendeve të reja janë të shkuar shumë shpejt edhe ndoshta ti sot është shumë trend më ekspozu, por mas 10 vjetë ti kimi hapi shmën. Mi thon pse e bona çto. Që me thjeshtës kimi hapi shmën ku, ose çka ashtu mendoj unë, ose dikush mendon edhe ndryshe, por u po flas për mendimin e tem. Po. Elian, nga një herë sa do që jep rëndësi për me udok, po s'ke grimi mirë, ose flokt, katë bohet, kështu që gjithë qka e përmbush një anë atjetërën. Kur është fustuani mirë, do të me qenë edhe grimi, edhe flokt që mu përshtot. Je tek pjesa e të rëndave, apo tek pjesa e thjeshtave? Grimi dhe flokt që në tu bazu në bazë, që me thonë, bashkëpunim me fustanin që ka me veshë. Ta në varë që ka me veshë, nëse dënë më dokë ma rënë të veshja, atër të regjirimi dhe të flukë do të me shku ma letë. Po nëse e ka këtë thjeshtë, dhe tash për dënë me rënë unë janë në bëjë këtën e dyja, tash prap do të me shku flukë me grimin bashkëpunim. Do me thonë, nëse dënë mi ba flukë ma rënë, dësh me lonë grimin ma thjeshtë. Nëse dënë mi ba grimin ma rënë, flukë dësh me lonë ma thjeshtë. Për ndryshë, nuk pajtona me para folësin, që tha, mëse më dokë ma thjeshtë se diçka ma letë, se stili kam ndryshu gjithë herë, do me thonë, gjithë vjetë e kena një teknikë ose një stil të ri, të grimit ose të veshje. Ta shetë na nëse i këshurë në familjarë tonë, nëse i shone që janë 10 vjetë, matë vjetër sonë, kërë kam pasë maturën, onë që ato për ta u konë thjesha jo, po neve nga keshët, po thamë ashtë që kanë pasë veshë ato, se që shë janë dokë. Gjithë se se, mjafton në tash fëtët mesin, që shëthojmë, mjafton më dokë mirë dhe të mund një rahat me vetëm, po jo me të pru ashtë, me dalë në diçka tjetër, për shembull, ju më duk nusa ose më duk në shkollë, çfarë thjesht, edhe nëse nuk përkushton vetes tonë rëndësi çaq shumë, se po shkon me një ditë kët me dalë për vetes. Po, ama është dish një ditë, çka më ndodh një herë në jetë. Po, një ditë po jam me të njëjtit njerëz. Po, është me të njëjtin njerëz, po është dish një ditë. Edhe ti për shembull, on po bazuna thonë se vjen me gala, me gala e shohin miliona, miliarda persona. Kështu në moment maturës, unë për vetë, kur kam folur me shoqin tim, kët i kem rrapish mend, për shembull, çka kam bëu atu, pse kam vesh ashtu kaq rënd. Të kan thonë është dashur me shiu më shumë, edhe s'kena ujtë me shiu për shkak se kemi pas edhe veshë bakërsit atë dim që janë shumë ngushtë për trupi, ekspozimi i trupit mandej do shumë ujtë, edhe për ato po thëmë që është ta pak ma e mbyllë, dhe pak ma thjesht, sa ma mirë për unë. E thjesht për që të kuën që e nga tashë, nuk për thamë në veshë thjesht. Ndodhë në e për shumë një maturantës me thamë falë, për që kjo nuk është për matur? Mu më ka ndodhë, realisht më ka ndodhë dhe më ka ngu. I kom tonë që zbën që kjo, edhe jam mëndu nga. Se është thjesht kërkese klientë? Po, edhe mandej se zakonisht konsultuhem. Ka ndodhë që përshamull i këmë thonë që zbën, është e tepërt, ose përshamull ekspozimi nuk le më konë rahat, se është shumë letë me po një fotografi përshamull edhe vipat me t'gala masit të thejnë tujnë ka qenë shumë e vështirë me ndajtë. Edhe ti ju të regonë se historin që është ndodhë me qatë veshje, në teknikën shpurnuot, edhe sa kemë po të ratinë. 250 euro e ki fustonin për maturanta ma të lirin. Pe 250 euro të poshkën. A pre 250 të poshkën? A, okej. Mirë. Se me nëvarë 250 për najtë. Elian, ty, a konsultohon me ty, a ju propozarën? Po, shumica, këto gjenerotet e reja tash janë ma... Që më thonë, ma ngojnë. A talonë ndorë. Talonë ndorë. Po, ka edhe për atë në që insistojnë me boqë ato që po dorë, që ty vë që bërën edhe vazhdanë. Po, prapë se prapë, ideja është ti me konsultu edhe me mujtë, me amush, me anjanë që mi thonë që kjo nuk të rrenë ty ose që kjo nuk të shkanë. Që më thonë, procedurat kanë më konë njëjtë, ta është dikosht dhe me pos matë, ose dikosht dhe me pos ma gloja ashtu ftyrën, po prapë se prapë dush me po tipin e lëkurës dhe kejtë ashtu që me ja përshtot që më dukë mirë. Për ndryshe, prapë i kundrështë e këta që pëthuj më dukë thjeshtë, nuk i nevuj më dukë thjeshtë, është ideja më dukë bukur, ta është atë kushtën më dukë rranë. Për çka që në thjeshti? Thjeshtë është me vesh një fustan trupit, tepër glamurit, tepër zizat shumë, gurë shumë, detaje shumë, edhe gurët e sfarukës, këtë me mojtë me imi ishtia aty, për mërë që ajo është randë. Nuk për thamë, në shko me pantullë, asë për shko me një fustan që më shme veç dhe detë nude, po më shko me tepru. Po,
Po kujna i thume të prut në këtë rast, ta shë fustan bërë së më vesh. Po së më në vesh, po e kam vesh, gati në gjyre në bërë e kam vesh, ta shë fustan të bërë në bërë në këtë në gjyre. Po, ama është i bugur, po ta shë më bërë që shë e vesh, që shë dizajnant këtë rast. Që të jonë prapë jam me ato që, ti më nëshë më kohë, nëse Dua Lipa ka kanë inspirem për dikën, ti më nëshë më kohë inspirem për dikën ti të njësë mas njësë. Prapë me jo në... Po jo me të njëti fustan Dua Lipa, se Dua Lipa në kam po. Që është ma mirë me mendu një vetë dhe më kanë inspirim për dikën tjetër, se sa me Dua Lipës. Po dhe me dizajnin këtë rast për fustan. Po, shëndrit cila me ndonë që kishme qenë shumë a ideale me hargju total në mbrëmje, do me thonë me gjitha shpenzimet. Fustani... 100 euro? Po. Po nuk i fustani 100 euro, sot. Jo, më thash ideale 100 euro. Jo, dhe mund është me gjithë. Po, mund është me gjithë fustan. Pak si problem, kure me ndonë që materiali, ajo premja... Po, se shtë me kep dila. Po, që sonë e kështë të thonë, është ta shëndriti për me ndonë edhe me marë ta shëtë shëndalë fusonat me qira. Unë mendoj që 100 euro i mjafton një maturanti për mu vesh për mbramjen e maturës. As një ca ma shumë. Edhe femër edhe mashku. Elion? Nuk mendoj njëjtë. Ose këj 100 euro është ma shumë i mërë vesh grim? Jo, po grim është një qëmimi njëjtë që bëhet ofert për maturantës. Sa ja mërë maturantës për me ly? Për shamu si vjetë ofert au kon 40, pak të në përmeja. Po. Që është grim edhe flok. Grim edhe flok 40 euro? Po. Me pranushme. Po, për maturanta, ama. Edhe e lirë nëse krasoj me qmimet e tjera që shion për diqëri. Ama kjo është vishë ofertë për maturanta, dhe më thonë. Edhe është shëndriti për me nuk është pa tjetër me artin designer edhe me bëni fustan. Edhe është mirë me këshy për shama edhe pak tortat e familjes, të edhi që tash për me gjithë shka është shumë shtrejt. Gjithë shka e ka kalu limitet, edhe të është për me mësë me bëhatë mundi e keshë familjore në të Po, realisht edhin që parëm ti. Mbramjet e maturës në Kosovë janë shëndru në stilin e darsmave. Këto e kena po trendet e fundit. Duke fillu reorganizimet në base që është... Totalisht darsëm. Ndërkaq, në Zvicër, në Gjermani ose në shtetet të tjera, të Evropës, mbramja e maturës është krejt diçka tjetër. Krejt diçka tjetër. Nuk kanë asë grim, nëjse një grim të letë, bëjnë vetë, regulohen, flokët ose ilqojnë, një fustan Muj me thonë, shumë thjesht, nështë atë qështu do një të atë shëka... Nështë atë që edhe kam posë në shpe edhe... Se është ideja që është reunion, një bashkemi shëshnis, edhe festojnë, edhe knaqen. Tena, edhe hynë si qifte, do me thonë që është një tradit shumë budala kaftë, që thonë, edhe në palidhje, me hynë... Gjitha kënda është, edhe jashtë është, me palidhje palidhje. E jashtë është ndryshe, jashtë t'je gjenë partnerin për me qoqru gjatë gjithë mbramjes maturës, ata kanë rrinë bashkë, dhe më thonë, në qoqri. Po që atë të pibjen bashkë qifte. Tena, po, se diqysh të kjaja. Ama atje është tradita që ata konkurojnë për me zgjedhë homecoming queen edhe homecoming king, që e gjenë mbretin e mbretreshën e gjeneratës, sa ata e bojnë panon, edhe në panën e maturantove dhe vendosin kush është gjithë mbreti edhe mbretresha e këthimit në shtëpe nëse e përkëthejna bukfalesht, ata këthejnë si gjeneratë të shpe. Tena është tjetër sistem, tena shkon ndarësëm, veç që s'dajt dikush aty të hymja me të prit me shqeqera, së përndryshe maturanta tena është totalisht i merë këtë që e një gjeneratë që e banë një ndarësëm, edhe mendoj që le që knaqen studentat, po mi pa tjarësimtarët në maturë, të shfrenum, të faktën të matura jema, nuk janë nalë të këcyje, të ashtë të thuti, është matura e të në tash, edhe drejtori shkollës dhe gjithë shka tje. Oke, është këtë për me festua dhe më knaqë, shumë regullë, po, pëse nuk përbojnë një këtë veshjes për maturanta, shkolla vetë? A mundet më bëjë se tash? Në qovë se një fmi i dikuj t'i arxën 3.000, 4.000 euro, bile vjetë u konë një lajmë një vajtë që ka arxu 10.000 euro për maturë. I qysh është absurde, edhe del dikush tjetë të thëtë s'kom shku heqë maturë, se s'ka pas kushtë, se këtë jam me vetë financim, edhe participimin në maturë. Tash, për deri sa janë që to regula që ti duesh me participu me shku në maturë, e nuk është organizim total i brendshëm i shkollës, participimi, veshja, makijajë, me shku, ta është këshyri me shku ose me nëj motora, nëj limuzina, zotin arrujtë nuk e di me qka, është krejt shpenzim këtë dhe palidhje, kur mundin me bërë shumë thjeshtë. Se zgjatë ashtëm.
kisha dash me kundërshtu të pjesa ku tha për grem thjesht në Evropë, okej, okay, mm-hmm. po nuk e di sa ke mujtë me pa në Amerikë, mm-hmm. ato janë ekstreme, do me thonë. Ato shkën haloma... Jo, nuk janë ekstreme në Amerikë. Okej, okay, nështë nuk i pas ke pa, po... Jo, i kun pa shumë mirë, nuk janë. Po, do një kun pa, tash njone... Po, ku me di qa ki pa ti, ku me di qa kun pa une. Okej, okay, tash rejte sociale, se do mos TikTok-i, mm-hmm. për jep mundësin me pa ma larkë se Kosova, ma larkë se Evropa. E di që ata shkojnë edhe n'gola, ose pak të në tentojnë me imitu dikan. Nuk e di sa e denigrimin e euforia. Jo, suko, se kanë me thimë. Matura nuk menej që do të me pas barjera, ose nështë do të me pas që do të me di që jenë matur jo ndosëm, po jo me... Po që të të sështë, edhe po nështë atë barjera, do të se ndosëm. Do e të projnë, nuk po thamë që kitë duke në mirë ashtë, do e të projnë, fakt, ama që shtash edhe në fillem, mm-hmm. ti dush me hargju qatë sa ki, do në Nëse ti ki, okej, okay, hargju, ti po ki qef qashto, mm-hmm. adhe më plëcaja qefin vetës, është vesh një herë, po nëse s'ki, dush mu pajtu me fatin që... Po, shumë e keqe me shku me këtë menimi që vesh një herë, vesh një herë, vesh një herë është absolvent jota, vesh një herë është matura, asë e matura. Tani tjetër sanë. Po, fakt është janë vetëm një herë. Vetë është një herë, më mësë bazur shumë ato, hajtë se një herë ka me bo dhe duk në të maturant, sa pi bjenë më kom bre, 14 vjetë? Jo, jo, 17-18. 17-18, lapsus. 17-18 vjetë, okej, ti po dajlë, nuk je moniti në gjerë adoleshent, po pra bre, diqyshëm, nuk e di, shumë, s'jam, s'pon pëlqenjë, s'po jam bukur, nuk e di kush pi u të zënë që ashtu mu doke dhe kush pi thotë, a, fantazi po dokesh, kush është t'u jau t'u qafën me një farë shpreje. Po, unë e fajtor këtu, fajtor unë e izo frizerkat, grimirat, krejt këta që merën me dukjen, që ndoshta, nuk, pavarësisht që kur t'insista njëri, s'ko faj edhe kjo edhe adin kërkosh, kur po du mu doke që ashtu edhe pikë. Po të pak të mbre, unë mendoj që dikush me një fjallë guaj e mundet me ndru mendim, i thonë falë se që shtu i të mendojnë që bashkë në qatë moshë, se tu e pas parasysh që është te për moshë ndër likume dhe janiz në base qatë her me kriju kështu i moshën të ndë dhe... Po ka raste që dhe prend nuk i ndëgjojnë. Në aspektin e dukjes, sepse dukja është preferencë personale. Ju më smim për kushtu rëndësi, po në është ta qatë shumë janë ngujnë qefë. Edhe ma shumë janë ngujnë qefë sa i këshilojnë, për shambull. Unë mendoj që prind nuk përzin fare. Po, edhe është mosha që fillon mos më matura, është ban çka dush. Unë mendoj që është mosha që jeni vetën që janë rritë. Në fakt, sa atëherë veç që janë të pjekun pak, edhe që mësojnë pak që me pa që është tjeta, po që më rritë nuk janë rritë. Janë pavedishëm për diri sa marrin shumë vendime që ma vonë kanë mira pishmën që thë dhe dizajneri. Së më përflasë tash për përvojës të me vetë që më ka maturante, unë më duke për vetë... I kërë jo, për vetë jo, për shëshnia tash të që më duke shumë rënë, ekstravagant, janë ekspozu shumë. Ju t'i kësha bu flukë që shto, tash një të thonë, jo pse ku vishë që të fustanë, o duke më kanë t'i qka ma thjeshtë. Unë nuk i bipish më për vetë, më duke ti për thjeshtë, ti për ekstremë thjeshtë. Po veshë se cili prej njëve fotot e maturës i kena private. Jo, unë i kam edhe Facebook. Halo, i do, se nuk është që më duket video. Që më duket diçka shumë. Hajde ta shohim. Unë e kam shku me pantullatisht, me një majica, me një set. Çka është ti shumë shku? Se ku po ti kur më nën dizajner. Po edhe më shkoj tek po edhe me Vjongo, edhe me tonat edhe i dim në ndërliku edhe jam pak. Po dim në ndërliku. Ose me dizajnin i marrin. Po. Kohet të kështu. Po e marrim një telefonat shpejt. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe për juve nga Suhareka, apo? Apo më dëgjën? Ju përshëndes. Po, po. Prej Suharekës, apo? Po, po, po. Vjen shumë mirë. Falinderit shumë që je edhe sot bashkë me neve. Qa më ndonë për temën që po e diskutojmë? Ola, për mendimin tem, që ta është të maturonë të atë dhe maherë që nise maherët ma të tje ma priu dhe ma pa maherët, mm-hmm. nuk kanë shpenzu si kur ta është që të në shpenzu. Unë përfoli për vojzën time, kur ka o korë maturonë të një fisonë të thjesht të ka mozë, në ko që s'këna posë. Po. Po, fisa, s'ka dosh, më konë, fisa në tjesh, flok t'i ka shumë për shpinë, flok t'i gota, i ka pos, vetëm pa grem, ka pos, sa mu dit një tro, e jo t'ashtë i qika të reja, po shkoj në për dieta në nuse, a shko, a 18 vjeqare, po bon t'i nuse, ma shumë se nuse, mm-hmm. ma, fa, po bon frizuren, o loj frizire, ka pak sa në t'ju mos, sa do t'një mos. A, po, edhe qatë një stanë, tani si ta, për shemblë, aja mos e vish,
që ati stanë mos e vesha, ja, dhe e gjunë. A ati stanë kur stanë bavakimi që njerë ka koqe, ka 2-300 njerë e blejt, a për djemë, e mori në kostumë, ta djemë se kanë gollë, ata njëftë rëprizurë, në e qenë edhe a peti veshin ata, na këto vojzat janë pak mëndërë. Edhe djemë të dhe djemë të ka njerë hargjojnë shumë. Harqojnë, po sukur vojzat ju, po, vojzat ma shumë. Kanë ma shumë procedura vojzat, cilat më ndonë që kishme qenë shumë ma ideale për me harqu për mbrëmjet maturës? Po, shumë ma ideale, unë për veti, po thamë për flasë për gjemë të mi, tretë që janë konë, edhe vojza nuk ka harqit ma shumë se këta gjemë të mi. Po, pos... Djemë pak ma shumë, nishtë ata ka një kusurë me kanë bje, po kanë bje të shtrejnë, a vojza ju, la vojza u konë gjithë mojë në konë... A përshë, edhe vojzat pas ka mundësi me argjuma pak së sot djemë. Po, unë për thamë, po ka përgjësion për djemë të mi për flasë, për tje që ka në rrëthin që të që pishom, që po argjësin ma pak, po ka argjësin ma shumë, që kemë që të fa, për që janë maturanta si vjetë, kanë ba një muj, dy muj, kanë ba terminit dhe vizirka. Po, terminit. Shumë falinderit që ishe bashkë me neve, të përshëndesim edhe të rojnë një ditë buar. Përshëndesim gjithve. Këna si falinderit shumë. Betëm të Kelioni, Elion nuk në thënë një shumë ideale që në base kishme për të ku krejtë kështë. Ti vjemë uri për sëritë. Prejtë që asë rëzhe. Qatë soki, qatë hargjën, po shumë ideale me nëjë për femrat. 200. 200, në fustan, aksesor, grem, fjok, po. Për mashkuj? Për mashkuj një që janë 150. Se edhe kostumat nuk është që janë edhe fartë. Si janë vëllat lira. Po menaj që 200 euro është mira dhe për atë para pagjes dhe është me bo për matur. Më është mi bo më duke, mu me ndoj që të mund është mi bo krejtë. Prej fustonit, me bo atë para pagjesën, pucat. Më është me mëgë diçka dhe që e ke pos ma erës, është pa tjetër matura dhe është me ble. Po. Edhe me ndoj që të mi për të ku Po dhone ka shmendimi 200, max 250.000 kry krejt. Tu hi edhe ato shpenzimet e maturës që keme pagu ose diçka, me përmbyll krejt si përfundim, dirin 250 maksimumi, po ju ma shumë. Pre eksperiencave personali që i keni pas, Elion, so në base mas shumë të i kanë hargju tek te, për grem, flok? Po flasë për vitet e kalume, sepse ta që tregove ofertën. Po, vitin e kalume nuk u kërë në ofertë, ka shku në basë kërkesës, qyshe ka dash klienti. Po, për pjesën e grimit nuk është që paguina dhe shumë, vëdhen tash. Se nuk komu bo grem qysh tash, teni komu qëndru i njejte. Sytë nëse të komu dash një ranu i ka ranu, nëse jo, qash. Që kam bëm për shqipjet e femnat, për shumë kërë shkojnë më lytë e grimiri edhe vinë grimiri ose grimiri në fakt. Edhe vinë thonë që jo nuk unë kalu mirë, se qështu këmë dashtë, qështu në fakt nuk është teni jo që ti të është përmendojnë. Nuk je që e figura që e ke lip ti për më lyrë, edhe nuk është problemin të teni ose diçka, për të kërë edhe në që atë rënë diçka nuk pesoj që të është me marë për më maturës. Ta kisha këndrështu pak këtë pjesë. Jo këtë grimeret, tash respekt për këtë kolegë, ama ajo është e re, i ka 17-18 vjetë, përsham ti me mush shminka ato, ose me mush grem, aso i nërma që nuk kom i nejtë mirë. Ka oftyra që e dojnë ngrimin ma tronë, e duke ma bugur, po ajo nuk kom e ditë qa kom e dojnë, saj s'ka ra mu përvu me grima e me flioka, qatoa mu shere, nuk e denë sakte, qatoa ta lëndur ty, ta besëm punën ty, se mundet mu kona dhe hirapor, koras që është hirapor për shumicën e femra që e bojnë një grem profesional, ose shkojnë të tenis salon për me u zbuguru në këtë rast. Ta shpëm që ditë pak se ju me kam pak ashtë Së përdi që me ta një ofendu se po mikqyrë se të treja dhe sotit duke në matë vitra se onë ose të cedilara, se duke në këgjatë vaja prej pamjës ty në duke dhe me ka një raport nuk përmë përshqy, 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 mahiret, po, ne po besoj që mahiret po ke pas, që si gjona, se mahiret Në shkollë që shënë shku, që shënë bajme... Në shkollë më asmëve qërpekti ka lyu, buste dhe kërë shku më lyu të krimiri, ju ka duke të shka vau. Apo këptojnë më lyu shumë, nuk ju ka pëlqy vetja, se jemë su më lyu thjeshtë. Amo tash, nuk po pësaj, tash që gjdo të deti shetë njëta. Po që të thonë këtë, tash që gjdo të deti shetë njëta. Si shkaj më lyu, si shkaj më lyu, janë të lyu me të njëtë. Që që? Prëndin? Janë su pak. Qëmimi maj madhë që në base e kam pagu të këti për një mbrëmjet maturës? Ka ndodhë që ka ordën që unë ndosh mi thonë për me pati e të 650 euro 700, se ka doshtë kitë gurë. Nuk e ka bu, ma ndaj se kemi diskutu, ka orë për shambull, dhe këndirë vinë me momin, dhe ty diskutu më është mja mush menën. Ma që të rejta që këmë qitë është 250 dukët. 250.
Edhe është dosh vërtet për me bëu as insistimi, më po. Kur s'në gënë ti tash e ki edhe punë, se mund më thonë shumë, ka dhe shumë tjerë. Po. Më konvenon, po më ndona me i këshilu. Paka shumë. Po. Shëndrit e pam një fotografi ma herë, a e pas kemi ende. Qka të më thonë kjo fotografi? Gjëtë shka? Është fotografia e mëronë së temë të maturës. Okej. Edhe... Ma shumë po mdukët pas ka kushtu kjeri. Se parë se tre kuqe, po thonë regjia. Nuk është, se di prej efektit në shta po dukët e kuqe, po është si portokall, diçka, si diqysh. Ma mirë, ma mirë e kuqe. Po dhe, po, ma mirë e kuqe, po halo e kam. Halo mbjën të aman. Edhe unë e kam pëstani në mbramjes, edhe ka pas rrasit që e kam besh edhe jo shumë rrënë, se shumë lakë. Së nuk ka kushtu për ndyshja veshja është. Setrën e ku mba zble 20 euro më duket, në atë kohë. Këmishën 10 euro, pantollat 15 euro, kravatën e ku më pas, edhe këpucat, se di se e ku mble. Po për ndryshe, për meshkujt nuk po flasim se e kanë, nese nëse blenë kostom të aman, janë shtrajt. Nëse e banë kombinim me shkumunje, me blenë një setrë, me gjithë një pat pantolla, edhe në kështu copë-copën, me ndaj që i dalë shumë ma lira dhe ka zhidhje ma tepër për kombinim. Nëherë kombinim e dalë një shumë ma bukur se sa një sut, një kështu që me ndaj që për që ato thash që edhe femrat mundën me gjithë do shta fustana, glamuroz, edhe në për dyqane, shopping centers, që po tash, ideja është pak gjenerata me zvete, qyshe e shohin. Kërkush nuk donë me u bulizu, ose diçka që qyshka ka besh, ose diçka ose që shulli, ose që ndreq. Fiks. Që se cili këshyr me dalë mënyrën matë të mirë të mundshme, që mos me u shoprejt të tjerve, se fundja e kanë qatë kompleksin që e kanë për të tjerët, nuk e kanë për me shiju natën në veçanti. Kur ta hekëm na qëtë kompleks si shoqni, si kur ti rritin fëmi të pak me vetëbesim më të lartë që mramja maturës është një mramje e memorjes, që ti me shoqnin tane të shkollës mesme pëndash edhe pindani rrugë, po kaloni në një fazë tjetër, është e rëndësishme me shiju e jo me shku mus po më pëlqejnë, nuk se di. Edhe mramin të maturës ka pas raste që nusë adin, edhe kërkush nuk i ka fotot e tyne në Facebook, që i kanë hek, pa mas 2-3 jave i kanë hek, që vrejnë me njëherë atë gabimin që e buen. A vjen gjithë shka që ka po i diskutojmë pak edhe si pjesë e komplekseve që i kemi, si pjesë e komenteve që mundenimi pastaj, si pjesë asoj një fargore që buhet me zvete, tash edhe influenca rrjeteve sociale, e dim që viteve të fundit, madje edhe mediat bojnë storje për maturantën që po do këtë përbukur që ka shpenzu shumë, edhe sigurisht që dikush mbase edhe e lakmon që atë loj trendi. O me ndërë në të e po dhe të është pëllidha me ato Shqipëris, me ndërë që këtu pak ma thjeshtin aprap. Maturantë të Shqipëris janë te për ma rëndësët. A po nukon pas karo me po? Janë te për ma rëndësët të na. Të na përshama apet mund është dyqysh me diskutua, ata pa tjetër e kam më dukë shumë aglamur, shumë akzita. Me sa kom po one, me sa kom punu one. Edhe me shëshnin që e kam atje, gjithmon e kom po që e kam pak ma... Edhe qmimet atë janë shumë ashtrejt se të na. Ka shumë pak dizajnera, po edhe qmimet janë shumë ashtrejt. Onë mërej që tash qaja është nata e fundit, që ato e ki vullin e fundit, ku e ka zënë vetën, ku shje të kje ashtu. Jo, bre, se s'pa është dhe vullin e... Po që ma që ta si kun po gjeneratën ta ma. Po, qëfar vullin të regon? Po, ama ajo, unë s'po thamë për krejt, tash dikosh, me ndanë që qaja është e fundit. Për mes veshës, për mes dukis, a? Po tash ti ne punesh mi barë me shëshnin, a kina bërë e nga mbledh komplet klasa, anë edhe me këtë shkollën s'kum full, kum punesh me klasën të temë. Ose ne dume me pranu që jetojmë në një vend që paka shumë dikush e merë një mendem për ty, ose e bërë një para gjukim ndaj teje, në basë të dukje së parë, veshje së ato, këto, ndodhë, ndodhë, është puna vendi këne. Pa, ajtë full për ty 2-3 ditë edhe kry, si për mirë, si për kesh 2-3 ditë. Për shumë, edhe nuk të afrojnë, ka pas raste që nuk të afrojnë shëtri për kakë të kësaj. Nishmi shumë atendis në ata fundi, si në ato dekje, s'kena më pak kohë, s'ka më në ata. Për shumë, të nështë ta kemi bërë një superstar, kemi kalu një tapet kohë që ta kemi thonë qëre, jem të vishë në tapet kohë që shtu për qëtë jem kone matur.
shumë pa lidhje më i bje. Po tash na shtatën e bje me hezën ta pet kod 2-3 herë, në maturë e bje. Po s'ka lidhje ti tash ku i di, apo më thuaj nota e fundit ata. Jo, nota është e fundit, edhe është vishni hani, ti vish nëse Një herë njëtë ku, ama në të fundit. E përsërit vitin, që mund është me përjetu nga 7 herë, për ndryshe, si shansë, si të ndryshë me përjetu 2 herë. A sa për nejë me shiu nejëm, me këtë shkollën së full, onë s'ku në full për veti me këtë shkollën, asë në ashtë me gjysën e klasës, ku në full me këtë klasën, po gjysën e kima dosta, po thamë gjysën nuk i ki. Tash me qëta, jena, kena mojtë edhe neja bashkë, apëdojmë private, që kena bo vishna. Që që për me shiu neja, kena shiu, apëdojmë. Që mu që ambën, për shtypja është se ndështëta për bëse e kena prietu krejtë se cili këto absolventiadën, kur shkësh në absolventiad nuk ishe qashërën si për matura. Unë s'kam shku. Po, s'u ka dohë interesantë. E që e nëse i shikon, e kishe po që në absolventiadë dhe ndështëta për bëse që jena matë pjekte dhe matë vetisum, që e dim që nuk dhëtë me shpenzu, se dhe atë mujna me thonë që është veç një natë, se e kryto fakultetit ma s'kim qka. Po, më starëm që kina mu po dhe ditëve tjera, jena atë në fakultetet e sene vene, edhe kjo përbesoj do të mu bua edhe në shkullë. E kryna në maturën, pa petë ki mu po, po kuptën kina mu po në shkullë, krynëri, veç që nuk jemi qatë vejshje. Edhe që në absolventiat janë njerëzit shumë arëthjesht vejshën, edhe janë tipër, së për tishme thonë, veç që sa mundi ku matë edhe me shku mu knaqë, Se sa në mëramit maturës që shkën ishe të fustanin e ngrish, shak, thuti, ja, ke shtru në i farë, ka na gjigj, ja, ka kime shku me marë. Blink buca për shemë 90-100 euro dhe nga kitë të mbrojmë në dothë. 200-300 euro buca se po, edhe gjysën i lena të i dothë, edhe ti heki ose vëth të i blinë 100 euro, e ma shtrej ti heki se shumë rënë edhe pilo. Edhe pluk të i lidhë më ndëj. Po, unë e përmendoj që qatëku nuk janë fort vedisun, edhe nuk e dinë se nuk do është me shpjendzu dhe në qatë gjendje, po ma vonë e kuptojnë që po. I kena rapi shmoni që i kena shpenzu, pëse shpenzova. Këtë vetë tendenës, më falj, është edhe semi-maturante dhe ka një farë shumë, ka në bëgë një farë vrulli, më dukë shumë arëndë. One këmë një që një semi-maturante ka plinë një fustan 500 euro të një zainer i... Me emër. I Kosovës. Edhe pëse ka plinë vitë pëse është me emër? Po, edhe shumë shpesh ndodhë. Kja edhe tek pjesa e grimit, për shambull. Shkojmë për mëramjet mature seksa, të diko që është shumë emër që mund me pagu deri në 400-500 euro. Gjë që edhe për dosëm, base duhet me vendu ka një herë. Duhet me vendu 2 herë. Unë e vishë një sanë, jam kondër të maturante që e bujnë, është gjyra e flugve që drastikisht e ndrojnë këtë shkolla ndrojë, dhe me thonë, një natë të para, po, që ato se ku kuptu kërë. Pa marësi shumë a i shtrejtë se nështë ta komplet procedura e fustanit e grimit e flug, që ato nuk e pranoj, edhe nuk e kuptash puna e duke se pibja me dalë, pra. Por nuk e di kush e ka bosi ideje që atë parakalimin, ajo vetë është mu duk, për deri sa e di që për parë më harët, e ka hejtë komplet sheshin, ashtë ta, dhe sa ka hejtë, edhe nuk e kumë kumë. Halja, ka, halja, halja. Onë se kumë mri, që atë pjesë kumë mri vishë para restorantit, një tëra salës dasmës. Nuk e kumë kuptu që atë thaj, etash për deri sa teja ke kërku që atë parakalim, aja normal që kome dashtë mu duk ma... diqka ma ekstra, se ka moshën për me menu, për shumë të shmenojnë anë natë që ta është. Ose të japet ko ke e knasht me dugjen të anë, qysh e dok. Për cilën pjesë me të... Tek pjesa e paragjykimeve edhe komplekseve që i kemi, komenteve, influenca nga rjetët sociale, nga storjet. Sidomos në vitin e fundit, rjetët sociale kanë rritë impaktin e rritjes së kompleksitetit tek njerëz, përshka këtë frymës, trendeve të modës e gjithë shka tjetër. Qka muj me theksu është që në kohët e fundit, generatat të reja janë përre e qësaj rrime të internetit, ku tashmë moda ose fashion shpërndat shumë a lejtë dhe muj me pas zhjithi shumë a shumë, ose shkojnë të Elioni me model, po du si Kim Kardashian për shumë, po du qështu që si frime. Ta është në qoftë se shkon edhe bazohet ose ma herët e përmendi Frontini që është me fustan të Dua Lipës. Këto janë tendenca që me ranë sy. Me ranë sy edhe me u dalu. Tendenca e kretë maturantave është qysh me u bo ma i dalu shumë se sa tjetëri. Qysh me s'me qenë ma njësoj se tjetëri. Mu më ka ndodhë në maturën tem, e këm pas një shoqe, Rina Vehapi, ta shqetën në Gjermani. Tendenca e saj e shokve dhe shoqve klasës teme, generatës, kanë qenë që ata kanë me po jashtë zakonisht
ndryshe në matur, se e kam pasur si femër më të bukur në shkollë, edhe gjithmonë e presin njënin person që shka më dokë që ai person. Ndërkohë që pas diskusioni kum pas shoqë të afërt edhe diskutojshëm çka kena me vesh. Shkon Rina dhe hapi shoqja e em që e përshëndes, veshët në pantolla, edhe një, do më thonë pantolla në gjithë të nëmë, najtë po, këtë tjeshtë, si kostum u kanë ajo. Kur ka hymë ramjën të maturës, krejt i kam pasë të ajo, edhe u do këtë qaqë bukur tjeshtë. Unë mendoj që tjeshtësia gjithmonë e merë vëmendjen e të gjithve, pavarësisht asaj se që ka presin tjertë. Tash në qoftë se qaqë tjeshtë, krijon kompleksitet të njerës që ose krijon paragjykim të tjertë, najherë mund është edhe mishu paragjykimet duke u dokë shumë athjesht dhe ma bukur. Se nuk i len hapsirë mon qka, në që ose veshësh në komplet të dokë është bukur, nuk ka qka thot, kërkosh, nuk ka qka paragjykon. Paragjykimet janë kur ti veshësh glamor, kur ti ranohë shumë, edhe nuk janë paragjykimi, janë opinionet njerëzve që qka ke bo, adin, se nëse ta në vitin të shojnë ty këtë ndryshe, në më zdil prej natyres mrami në maturës, që tha edhe në gjyrën e flokën me ndru, që kjo është absurditeti maj matë që ndodhë të na, se kërkojnë tjetër nuk ndodhë. Kështë që ndorët zotit ata që dojnë me ndru e se në krejtë. Mu ka ndodhë vetë. Tash për me thani, më ka një student e dalu me në shkollë dhe kërë nga shku në Shqipni, pike, rasti për me dalë në ato neja që në ka në sene. Tash ku me ditë para gjikimet e njerëzë dhe mendimet që i kena për një person, kërë kom dalë po është e veshne, unë e për flasë, që e një të bo, si që, a teja, në atë pritë me këmish ose paltoma. A në fakt nuk besoj që të është me ka në pëse veç dikosh është mësan ose dalume, nuk ka veshje ose duke, ose që vendosë mu veshë që ashto, ti du është me paraqiku. Po që këto janë gjithmonë dhe, po besoj edhe për ato që veshë rënë, ka mu ka në paraqikime që ishë bosinu, se që shpethojnë adhe në vetë, eri ma për tu që jenë veshë shumë thjeshtë, spatë ose diqka. A duhet më base me u merë pak në e kush më para se me i marë vendime, qovë për shambu në shkollë, me u përmenë, qovë nga prindë, sepse e thamë që se oprishin. Kërë është puna të mbrojmja maturës, nuk ja oprishin. Kemë prindë që pavarësisht që ndoshta nuk i kanë kushtët në ato momente, bashkë për me ja plëcu dhe në qatë pikë, e bojnë zhidhjen. Prapë, sepse thamë janë në një moshë shumë të ndishme që nuk i kuptojnë në basit detajet, e shohin veç vetën edhe e shohin ato që dojnë me arritë edhe ajo përfundojnë. Ideja të këto është që ato kanë me full vishë me generatën e vetë, vishë me që ato të klasës, dhe më thonë temë diskutimi për të komplet vitin, klasën e 12, ko më kanë qysh ko me u do që kime vesh, qysh kime ba, jo qëta, jo ata, jo qëta e kom ba sejvë, qësi sangës, dhe më thonë kanë me full. Për më konsultu me na i kanë, nuk menej që prendë fart meren me këtë pjesë përveç nonav, që gjithë kanë mi thonë, Dokumathjesht, shumica të në, fësë dykush mundet mi thonë që okej, bënë qka dush, që shtë kishë qef, ja plëcan, edhe kur gjokur kurina. Tash, dokumathjesht, a e kanë që për një me pëdojnë që qika vetë me u dokumathjesht, ose si kanë mundësit, po prapë, menej që nonat edhe shoqet e ngusht a kanë mu kanë vetë me që kanë mu konsultu. E tash, si generatë, kur të marë për basë, pe kërën e i tu konsultu, pe shoqës në gusht, ato mosha ato në qështë, ato kanë me po veçatare, kanë mërëme në maturës, qështë kanë më dukë. Nuk o që i marën për shamën, qështë menojnë anë atë qëta shë, gjykojnë anë anë njësën qëta shë, ato nuk e kanë qatë, po thamë, kapacitet për me gjyku, qështë mujna me gjyku në atë qëta qëtë moshë. Shëndret? Se urzu një tavëllin që atje. Mu ka njëherë për pjesën e komendimit dveshjeve dhe gjanave të tjera, unë ja u kësha lanë profesionist dhe i kësha pytë. Do me thonë edhe ju bëjë thirje maturantave që me i ndëgju, se paka shumë janë ma hapë me trendin edhe i din qka është in, qka është out. Jo dzidza, pa dzidza, këto senet i din ma mirë për deri saj për cjellin këtë lami, këtë fushë. Nuk kam qka me shtu se është pjesë ma shumë e profesionistëve, unë nuk muj me thonë tash përshamu nësëm qështë e shies, sigurisht që po, po më pëlqenë, nështa e kësha bo, po,
po mi thonë bane qështu, bane qashtu, nështë ta s'kisha mujtë mi thonë, thjesht i shkon mirë mjalon dorë që aty me edhe mi thonë që thjeshtësia gjithmonë është e bukur, gjyra zezë gjithmonë është e bukur, edhe nuk del kur prej modës, edhe nëse i këshyrë fotot mas 10 vjetë, 20 vjetë, 30 vjetë, ato laramania, ato ngjyra, ato xhiza, ato mi ngre fustana xhak për tokë. Anten? Qështa është ndriti ngjyra zezë, për me ti sërë t'ja propozoj ngjyrën e zezë është ma bukur. Edhe qka dush me bo, për me safe është, ti e minër t'a bën ju se ka që kjo. Jo se e kanë adhes disa tjera. Tash me ndonë të kjo pjesa që ka bëhet me bo me dojt dikush njejt. Nuk e di pse e kanë mohë qatë shumë gjyra zezë. Për shumë ty më të mënajt kënë ndryshe. Ty më shumë bëti shka kënë ndryshe me ngjyrën e zezë. Edhe ngjyra zezë vesh e zezë. Pa ndaj mëndele, skicat janë krejti shka tjetër. Më shumë bëti kajtë ngjyra njejt, po kitë ka më duk mirë në atë mirën e vetë. Qysh ka më të nejtë si Dilara, qysh ka më nejtë nuk pja di emri, Donjetës, edhe qysh në varët, krejtë varë prej personit. Edhe për me edhe grimi, ta në mandej, ti mundu me ndryshu krejtë me grim. Edhe për shembol, aje i lidhë flokët, i lenë shlukët, krejtë qështu. Po, Donjeta, te kjo pjesa që a du të me u konsultu me dika ma herët, a du të me i folë dikush ma herët, në base që është me i rritun, me u merë me ta edhe në këtë pjesë. Po, qënë, pajtova me atë mendimin që kur ti maturante, bisedën me ato maturantët e tua që kanë më konë, dhe më tonë, shoqni, se qka kanë me vua, dhe që me di që të mësë me pas diqka njëtë, ose me pas mendime, pasi që ish pishohem sot trendit na ishohem në për telefona, e mos kemi na i mendim të njëtë. Po që anë e përmendimin për vete, unë e këmë konsultu me motra që i kanë pak matë mdoja se vetja e me dhe e këmë di që i kanë kalu këtë periud, unë kanë tregu që ka bëhet, që ka është diçka mirë, që ka mund të mu pa mirë, edhe të i pasë atove që i kanë kalu maturën ma herëcone, normal trendi ka që i ma ndryshe kërën kanë, ato e kërë këmë qenën, po që e këmë pasë një mendim që thjeshtësia qëtë shumë mirë edhe për një me thjeshtësia ka qitë shumë mirë. Qa ndodhë me qëllu njejt me dikën, e Ljan? Kja me të botë. Natë për tonë nuk ka shku hoqë, po ajë vishko me najtë. Së me shiu. A ka ndodhë në erë me tira i kush me thunë, u ko njejtë si jo, nëse flokë. E grimi është pak më ndryshme. Që i pjesa e flokë me mbasë edhe pse. Po, të flokë po. Të flokë ka tendenca që shta dhe kërë Dua Lipa këto red carpet që i bojnë jashtë i marrin shumë. Për shumë, vjetë u kanë komplet nuk kanë edhe të nusët, komplet sezona, si maturantët, si nusët u kanë kjo dukja e Kim Kardashian që u kanë me të gala, me të frizurën, që të na u qujtë, po thamë... Nuse, e? Jo, po thamë se lashki këshë ndashë, po thamë. Po, po. Po, kur e boni Kardashian kanë këtë rast, dollë kul, dollë bukur, dollë... Pek. Dollë inspirem për ta. E me qa frizur e di që unë s'kum bati të rësa në vitin e kalun përveç asoj frizurës. Edhe valizimi normal. Edhe unë e këm vrej që ta qatë pjesë, kështu që kur e menon, qa jo të na ka qenë shumë amatë. Trend i të kalumës, do me thonë që asë kështë ndosh me përmena jërë. A përshë po influencojnë për neve. Qa ta, kur e bërë në kimi, do këtë bukur. Edhe kanë me marrë inspirem. Po sigurisht, ashtë se cila këshyrë me kombinu diqka me dojlë ma e veçantë në mbramit maturës. Nëse ndodhë që është njësoj, po besoj kërkush s'kish pas qef. Kloa ka ideala. Të me shkujt ajo rrima e të qenërit njësoj nuk është, nuk me ndoj që është. Se dhe... Po thu që hec janë inë me pas dikush setrën krejt një ajtë si aja. Mu bashkë isma kishë një kështu totalisht zarë, ose e veç që kësha dhe setrën edhe kësha nëpë në kështu. Po dhe keni opcion, jo? Po dhe krejtë, është një krejtë jemë të e hekin setrën në mëramin në maturës. Edhe rinë me këmishat bardha. Po, me këmishat bardha, e zxanojnë pak kravatën dhe me kjena bo qyqe, edhe menohen që e kanë marrë malin aty. Ndërko, femrat normalisht nuk është okej, mu do njësaj. Ajo jo veç mëramit maturës, po kude që shkon, cili ka qef më dok i veçant në qatë nej që shkon. Po aty është qështje fati, qështje e frontinit, nëse ja kep të dy vajzave njëse i fustanin. Nëse është fustani qepur, sigurisht nuk duhet me dalë kërkon. A nëse është i blerë, probabiliteti për me postë dikush tjetër shumë i madhë, se sa kur ta qep të një roba qepsë. Dhe për qatë arsye, kur e shet dikën që e ka fustanin për shumë të njejt me ty, e ti ke qep,
atëherë do të më akuzu frontinë. Çeto është ajo që thonë çka do vënë dizajneri për rrobashipsit. Kur të vish të one, unë nuk mund të apo identik kur ti s'ma bjem unë foto. Sonë kom studiu për çeto. Tan ku jam të ndjek tendencat e trendeve të fundit. Edhe kushdo që vjen e din pak a shumë stilin tan. Edhe pak a shumë stilin tan çfarë kam. Kurse të shkosh me të rrobashipsia, ja ka zonë fotografi mund ta bë. Në shkuti Lara do një ta bashk, në kod ndryshme, edhe më ia tregu mi thon çto bëm, ajo ta bën. Identik sa asaj Ajkovic, më thon vetë sa më kry si detyrë. Kurse unë më namet të edhe stilin tan, unë mas stilin tan pak më thoni gëshëtuën edhe bëjmë diçka pak më ndryshe, më thon, edhe për mua nuk është e mundur të me pas me dikon njëjtë, sepse secili dizajner, çoft Valdrini, çoft Albina, Lena, tonat i kanë stila ndryshe. Edhe nuk është mundësia ashtu edhe shumë me u më kon njëjtë. Po, Donjeta? Që unë e përtërgoj një rast që po ka ndodhë, veç në gjyra ju ka dalu. Kërë janë shku mbrami të maturës, se mbaj mend, fustanat me kam qelë që përjën kështo, edhe të ngusht, korset, jën kam identik, ju një vajzë dy, po një 3-4 qika i ke pat një ita. Edhe të përdoj kështë si mu vë motra, ose ato nusës që vinë po mbrapa, veç i ka ndru në gjyrat. Po, ndështë ta u kanë muda, po stili që atë ko që u bajt, e ke pa një në gjyrëzis, të kaltër të pembe, edhe të vjollë që më zga bëj, në kanë të katër ta që kur të enshin, zdishtë cila erë, cila shkoj. Vish frizura ju ka dalu edhe grimi pak që pak më ndryshe, normal kështo, amo që po, për një me, u pa që kam pas një farë lejnë nati që kam fustanat e njët, po nëse kështë pas të kështë si temi, vala, po të keqë më këshar. A kështë mujtë me shiju më ramjen? Jo, të kështë prish për me ndoj pak. Se kështë thonë pëse ka jardhë këj ide, unë e ku me ndua, po këpëtën, e me ardhe njëta, pak. Po, a kemi tendenca, si do mës Eliana dhe frontuin me juve, që të bëjmë diqka që bëhet super virale? Po. Se unë e patabu, për shambull, që ti patabu, kër jëmë konë gjenërata, mu konë virale me bo këtë pjesën, bëstekon tre fije, edhe ma ndaj veç shut. Që së di bi pishman, s'kam pata. Po të pëlqej ka veti atë qudi, që të këshë pëlqyj me qatë. Jo. Hajgore. Do me thonë, unë e tashë si lidi flok shumë rallë, e kom bo qatë sen mbramje. Po, që me thonë, më bo viral, dush me bo këgja ekstra me shku për më bo viral, se i përket dukje. Jo, po përshambull, kur bëhet diçka virale në internet, qovë një fustani Dua Lipës ose një diçka, e kemë tendencën që krejt me bo qatë sen. A, po, po, po. Më të thasë si vjetë jenë ato i pritë, më nuk e di kanë e kanë inspirem, po për ftyrë, për grem e di kanë me pas inspirem, a për fustana, a për fjokus. Jo, ku mu kanë këtë baby pink blush i dhe i këto, do më thonë, blush i mu kanë të eksem. Ajo më duke duke së një majkejt se ka pas gjigje, nësë nuk ka bëj, gjigje hadit, edhe më duke shumë se në të i përri në karkum. Shumë e kuqe, shumë pink. A me nuk me kuptu pse dorë, zanë, mbramit maturës. Pse, se të gjysh, qka janë ato, qka, pse për i bënë, mu shpesh më vinë. Edhe unë i urej me i bo. Normalisht, nëse kam një fashion show... Për me qitë orën për mi doors. Nëse shkom për shumë, unë si designer i bëj, së mund vjetë nështë të më shkëm një fashion show, amë pëse më rëmet maturës, doors. Oke, i bëm fotët, amë mësimo, i bilimo, eke. Qef, qef i njëri, po ka njerët kjo qefi është pak i keqë. Kër jem të këpjesa e kësaj, po du me bo një diskutim, a dalën prej vendit në vend, shambull prej qytetit në qytet, në mes të Kosovës ke pjesën. Kosovë njëjtë është. Kosovë jo. Kosovë njëjtë është. Në më thonë njëjtë i ki, ku do që shkojnë. Në të kalumen, a ka dalu? Asë të kalumen jo. Zdi pëse mu pëmdo këtë po. Se kam po që Gjilan, në Gjilan të ashtë dhemi, shumë të rona vishëna. Jo, sa se të projmë në aktuar, nuk i di a i kini po, qaj të projmë në Qilan. Unë jam i janë e Gjilan. A, po, e janë e Gjilan, që që nuk është. Edhe, po. Po, onë këmë punë, më karam me kërru në vend Lidja, në ditë im, karam me kërru në Gjilan, karam me kërru në Gjilan, karam me kërru në Gjilan, karam me punu në Ferizaj, karam me punu në Prishtinë tash. Tendenca na është ta me shku pak maran mund me pas Ferizaje, që di pëse kanë që ato. Për Gjilan, jo, se mënaj që... Prishtina me ndoj që ka tendenca me shku sa matë ekspozime. Po, ekspozime që tu e thonë kërshin, Prishtin e kanë këgja ekspozimin e tipër. Këto po. E që, pethëm për Gjilan, se tu e pas parasysh këto fotët tanë që buën virale, kjo është maturanta që e mori vëmendjen, me hi që ta është mikëshyrë cila maturantja, jo e Ferizajt, jo e Gjilanit, një anë nuk e ki tjetërën. Në Prishtin,
i ki që pëtët dizajneri veç të ekspozu me këgja shumë, a për trona, Ferizaj dhe Gjilani janë tipër. Po përse që me përcjel mirë që a kanë rjetë qështin e maturantave e futbol. Edhe me pa që fa. Qikate Prishtinje së më duke që konsultuve ma shumë. Mu kur në vjojmë punu me maturantër Prishtinje dhe qështë ti ngujë ma shumë këshila që i kemë ndimët për to. Nësi tu që ke zëbane që ke, apet mundohet me të më ndëgjua dhe për me, mund është me arrit një farë kompromisi me të me poti qka. Pa të mirë, bazuna për vitit kalium, po edhe këtë vit, normalisht ashtu të shkum. Janë matë të gjusme. Ta shfillojme i pranu prap telefonoatat, mundeni me telefonu në numërin të telefonit 0487567677 edhe në numërin tjetër të telefonit 0438101010. Ekspozimin e përmendët, a është diçka që duhet me bo një maturante? Ekspozimin e tepërt, po flasim, jo. Sepse jo. E shohim gëgja të praneshëm, si do mës viteve të fundit. Nëse krasojmë vitet ma erët, nuk është që e kam boshëm. Ma mendoj që jo. Është e tepërt. Ali është... Pse? Nën mendoj që si vjetë matura ka me qenë jashtë kontrolës. Po, se po e thunë? Sepse trendet janë, në pomenej, në qatë pjesë, trendet e veshjes. Nëse i përcjellin më shumë fytyrat publike të jashme, sigurisht ka me u shkarku edhe qaj e frim të maturantat. Dhe ata nuk këshyrin, për shembull, këshyrin vesh maturantat jashtë. Ata e këshyrin Dua Lipën, Gigi Hadid, e këto që janë Kim Kardashian, e për moshën e tyre nuk janë të, ose le themi për eventin e tyre nuk janë të përshtatshme, sepse edhe Met Gala është një gala që nuk ka të bëj fare me një gjarje, por është thjesht një parakalim që ndoshta në i fustan del aty këtu që shka doli duës që është prej Chanel-i taj tjetër gja. Pse po mendoj që ka me doli ashtë kontrolës është që trendi i të bërit viral është TikTok-u, kanë me përdor algoritmi së cili maturant me kriju ndë një lojt trendi ose në esen. Për shumë që ka bani Eriona kër u martu, ka me ndoll të një të ndoshta edhe në matur, dikush ka me bo një trend dhe tani ka me vazhdu që ajo rrimje trendit. Po, në me që akon një e që akon po, edhe gjatë ku sa Big Brother... Ose po përse di tash i kanë fillu me i prufu sanat. Po, gjatë ku sa akon Big Brother, i kanë po për shemull njerës me mendikim që janë konë, edhe kanë mohë për gjatë ytë kanë ordën, për shemull, une kumë pos një bashkëpunim e Lirionën, ka qenë për shemull tendinë sa, hajtë se duk nga si Liriona. Po. Edhe qashtë ty shkon pak. Edhe që të rëvelë ti shumë, ndikojnë shumë. Ashtë ta në këtë pjesën se qysh ka me shku këtë procesi veshje. Po, Benita? Vitit vesh peshohem që ekspozimi ka fillu mu bo shumë i tepërt, e unë mendoj që diçka e tepërt nuk është e mirë për synin, asë për duhjen të anë. Diçka që ekspozo është push, nuk mendoj që dush me ekspozo dhe lartë. Mendoj që dush me pas pak një mes, e që kjo mes nuk është të ndullë që dy vitet e fundit që amë të e ponë në maturantët, o janë të zhveshura komplet edhe nartë edhe pusht, o janë të mbulume. Jënë o dhe këne o sani, nuk e ka një mes që... Po maturantë të zakonisht të ne i këmë po këtë me të shkurë, ta rralë shumë me fustan gjatë deri në fund të kombe, kështë që... Une shumë me fustan gjatë, po që së më shmithon fustan gjatë, që është të hapëne deri këto, jënë të hapëne të ekspozume deri këto... Që koleksionet e dizajnira ku dolin, dolin për shumë një shumë hapër, po për shumë nëjë pojna shumë të hapër e pojna fashion show. Se duke në është ta pak ma bukur edhe, e kina vishë sa për fashion show. Po, dhe në të e fankesh. Aty në fashion show e bën një foto, edhe një me ekipën tonë, jemi ekipën tonë edhe ki të në ratin. Ma tu nuk e ki, për shumë një fustan që është jopër dhe rritë qëtu, është e thejpër. Po, shumë e vërtit. Se e shë modele, modelja e ka dhe punë edhe, a për thamë, jetë vishë ekipa jena, që aty edhe ki ratin, është gjithë photoshooting, ma të urë, ma ndej është këjtë punë tjetër. Po, ta shte më sarojmë, se që ta shështë edhe me t'kalla, me 6 maj më s'ka buëm, e po besaj, këtu ka me pas këgja të ekspozume dhe i dina që i kanë dhe atumin. është vërë, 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 është Prishtina nësë nuk ka peko 13 maj, bas klientat që i kam 13 maj. Ta është më sëpëpresi me t'gallën, se ma herët na i këna posë valja ma vune që ta të shko ko. Qërshur dika shumë. E kështu që, dhe me thonë, të i pa fustana që tash, ku vetë fundi që pëthët kjo dhe njerëzve me ndikem, ata i marë një vishin që janë t'ha pra konktare të krejt, ata me ndoj që du të mu duke qashtu se po më pëllqen që pëdu këtë bukrajo, është për mu pa me ndoj bukurone, po mu vesh nuk është. Ta shti me martë edhe me provu një diçka që është në hapën e dëri qëtë, nuk besoj që kemi nejta së tira hatë.
që qitu kanë menduar për mendoj si vjetë shumë. Vjetë jënë kanë kogja shumë, edhe mos të harrojmë ato shtiklat jënë kanë me rritë atë lidhë të direktu që duke ti për ekstravagante. Në duke që do vjetë është. E që dhe që të vankesh edhe si vjetë apet të ato nuk mungojnë që kam u duke ekstrem shumë. Elion, ti që ka mendon? Krejt në fund jemi. Për pjesën e ekspozimit, ose që ka mendon që ka me qenë trend këtë vetë? Po, ekspozimit, kështu, ajo sigurt është, 100% që kanë më ekspozu shumë. Mene edhe njëjtë si Donjeta, mos më hapë edhe poshtë edhe naltë. Po tash, qëre, kur ki që thojnë, po foli, kur ki që ka qatë, prapë ki më do bukur, abdin edhe një material më të aqitë trupit, komet nejtë bukur, s'po du me, që me thonë, s'po du me vendosë kush ko më kam bukur, qa është bukur, qa është keqë, që do formë. Ti me këta qaj për kuptoj, duhet që qka të përshtatët. Po, qka të përshtatët trupit, me bodi qka. Se nëse bukush bukur të përshtatët edhe një materiali thjeshtë. Po, e kuptoj. Po, e shumë që shkam vëtu regjia nëse mundet me ma bo gati polin shumë shpejt, për pak do tjetë. Shëndrit, që apo me ndanë ti që ka me konë trend këtë vit? Unë e kom votu jo për ndryshën pol, në të temë të shumë të arsyshme me shpenzu shumë. Me shpenzu në mesatarisht ose normal, është okej. Më thash një që ne vëllë ma shumë si të që ka me ndanë që ka me qenë trend, të e po parasysh TikTokën pak se je gëgja aktive. Filë që lupi e festa qoqaj. Sa e është i të gjimi. Sigur. Se di. Veq ju i qolla fustan të bardhë. Po menoj që të djenë të kanë me qenë si të ratë pantullat pak ma gjona. Pa loose, kështu baggy nëjthen. Jo kështu skinny fit nëjthen. Pa. Menoj që... Ti do një të ethe ato këpucat. Okej. Do me thonë, poli ka qenë a duhet shpenzojmë për mbramjet e maturës, opcionet kanë qenë po jo. Qka po mendan, Elion, që kanë votu shumica? Jo, dhe. Me votu votojnë, për tani a e praktikojnë. Kjo varet pak edhe të familjarë, ca i e për në hapsirë për me shpenzu fëmitu në mendoj. Se nëse ti a bën, shme tha një cak... Po, nëse i thu një cak, për si prindi, prindi, thot, është ti për të preme argju qikash, din qikash hargjoj pare, po mendoj, a i kish me ndu me bua dhe ti qika me qash pare. Se me marrë shambullin e kalium që për me një shëndriti, dhe të mjaurë është pak too much shumë, në fakt, për me hargju për një matur. Ta dhe pak që shqe... Kështë e buaj lima një veshjen matur, që atë veshjen asë i qika, po besoj nuk e veshjen volaj ma. Jo, e ku ma kam po, s'kam qef ma po prap, këto paragjykimet që fillojnë gjithdoherë, edhe nuk e vesh ma. Pse me argju qatë shumë pare, tu kanë si prentë, mi a jetë një cak fëmistane, që ka që dush me argju edhe kry. Po që edhe pak jenë familjarë që i më bështisë. Po, e kemi gati edhe polin, edhe të shohem se si është rezultate. A duhet shpenzojmë për mbrëmjet maturës 22%, po jo 58%. Kam vëtu ata që nga kam po, dhe me thonë. Pas nga me fitu të aman si vjetë, e mje kë ka puna. Po, këgja e lartë është përqindja 22. Po e shënë i realë? Jo. Okej. Jo, asë në spesherë. Jo. Që, pëse jo? Se shumica, prej ty nuk kam me argju ma shumë se që i kam po në qatë videojë. Aha, po në thash vartë kështë të në garantë. Prendë kam vëtu këtë pjesën jo, ato maturantët. Të shku në shkollë. Të shku në shkollë. Po. Në qëtë me vëtu. Afrontin, shumë falimderi që ishe bashkë me neve, knaci, që ndajta, me dhe shpresojmë që sa do pak kemi mundu me ju ndimu maturantëve bashkë me Frontinin edhe Elionin, me eksperta të fushave tyre, kështu që ndëgjani këta. Ashtu është mos mirë, Elion, falimderi shumë, knaci që ishim bashkë. Shëndret, Donjeta, falimderi shumë, si dohet, knaci. Dëdash u shikues, po shkojmë me një blog të marketingu dhe vetëm pas pak rikëthejnë me pjesën e tretë të emisionit, që ju prejtë shëndritje dhe Eli, ndërsa me mu të akomi bashkë për sërinesën në ora 8:30.